Lërgimi Lullzim Bashës nuk shiet se e vetë mja zidhje nga të djaftët. Ardian Kolozi, dikur kretari partijës demokratike të vlorës, tashmë pjesë e bindjes demokratike, sugjeron reformatimin e forcave opozitare për di bashkuar ato. Ndjesi e parë dhe ajo që dominon besoj opinionin e të gjitha tyre që e konsiderojnë vete opozitar, është domozdoshmëria e reformatimit, e rithemelimit, e gjetje së një mekanizmi, të një formule, të një platforme të bashkimit të së djathës. Një bashkim real, i plote i sinqert ku shdo njëri të marë përgjëjsin, të vijet në shërbim të këti imperativi, duke kontribuar për te interesave të vogla. Për para se të shpalim kandidatura, të kërkojmë zjedhje, të kërkojmë dorheqe, të bëjmë analizat të cilat në fakt e zaurohen me një fjali. Nuk ishim bashk e nuk funksionojmë demokratikisht. Për të arritur një gjithë t'il, kolozi thëret në armë emrat e njohur të së djathës, një piesë e hadrën e pëdës pas si dhe vetë 2013. Në mënyrë instiktive, e nisur nga vullneti i mirë që buron nga përgjegjësia dhe shqetësimi i të gjithë neve që aderojmë djathtas, propozoj që një grup personalitetesh të bëhen bashk, të hartojnë një platformë a promemorie, quheni si të doni, por që në fund ajo do të quhet dokumenti që bashkon të djathtën. Shpejt më në mend këto emra: Ridvan Bode, Arben Imami, Dashamir Shehi, Besnik Mustafaj, Malinda Bregu, por edhe të tjerë. Mund të bashkohen këti grupi për ta bërë sa më të plotë gjithë përfshire se të rëndësishëm këtë dokument. Për pare këse fili për bashkim, tërheqe kryetarit bashkë o kërkua nga Bujar Nishani, Arben Ristani, Fatbardh Kadili, apo Gens Polo.